azi probleme. Fakti, ju vazhdoni me të bëni politika me shpifje. Mos e bëni personale. Po, ju e kaloni në personale gjithmonë e përdori propaganda për të shpifur gazetaret, për të mbyllur goja gazetaret. Se kjo është kërcenimi. Kjo është kërcenimi. A ka mundsi, jo, kërcimi është ju që vjen këtu. U jaftua, me ka ftuar, u s'kardu këtu, me ka ftuar. Dhe na fyrë inteligencën duke na thënë që... Jo, okej, lere të gjukonin njërës fyrë inteligencën. Mafia dhe shteti, bashkëpunimi mafes me shtetit s'ka lidhe me votat. Por për qëfar kanë lidhe? Cici? Bashkëpunimi mafes me shtetit. Ku është provuar bashkëpunimi mafia me shtetit, po? A i thot që është indicia, por nuk vërtetohet nëse ka pranuar apo jo. Pra, ma ndjen paga të kurtit, pra Mark. Ajo që tha Bolino, me sa kuptova, Mark, është konkrete. Inversoj italian për inteligencë, po edhe shqiptarët e inteligencë. Mark, o Mark, ajo që tha Bolino, Mark, dhe mund të m'japësh një përgjigje, ajo që tha Bolino thot, që personi nga Avdyre, duke di kush thot, kam ca me mbiemër kurti, kam zonjën këtu. Gjash veda janë, thua i Vangjushit t'i abim do një lek që t'votojnë. Si pas Bolino, sa i thot, ka një person, ose nuk ka rëndësi një person që është përgjuar, që përluan dërmjecin me zvotuzve dhe kryetarit bashkisë për t'i shitur vota. Me Niqa. Por nuk e kemi Niqa, nuk e kemi të vërtetuar, thot, që Vangjush Dako është përgjuar pozitivisht. Si e implikon ti personalisht të dhënë Dako? A mundë të bëjmë një dalim qarë, se për ndryshe do shkojmë kot pa kuptim. Po. Ne nuk kemi gjykatë. Po. Dhe asë zoti Bolino, asë unë, asë ta 2... Jo, si ma bën lidhe, po. Asë ta 2 zotëri, asë ta 2 zotëri... O, ti e gjukat, mos të ti bëna bërë... Atër, ne kemi janë... Ti lufton mafja, ne... Por, o, Gjamo, se ti bërë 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 Pësoj një që ke bërti, pa veç ke bërë një fushate për të vajtë të deputet. Dhe me papik turpi, me guzimim, me është me... Ne kemë 20 vjetë të rejmë, ti vjetë të një në tragonë pravës. Për rria marë të një, rria më burri dhe, rria më kusë se ke habeli farë, një shkrim që ke bërti. Kë grupe ke luftu ti, kë mafja, për kë kremi një se ke në gjerë prova ti. Për kë, mësoj një, pas e në gjerë prova ti. A, si e gazetar të rejnë, po vjenë tu për në sulmuar një që më nëmuar. Për qa je, për qa vjenë për në sulmuar një? Marë, në gjerë prova, marë, letra, marë, letra, ku i ke marë? Fjetë me teori, marë, si e je dekani, je i gazetarisë, o marë, qa është turë? Për lere të marë, pa është zotë. Je dekani, mërë burë, je dekani, je shumë mërë në zëtarë. O, gja, po lërë më të mbarojë. Vjene, vjena bërë, ka 25 vjetë me fnit në rrugë, e. Ti ke artë e mbrojt familjen time, profesionin time, rogën time. Atere, si dekani, si dekani gazetarisë. Mark, ku i ke prova? Zjeri prova dhe tundi këtu. Atere, si. Edhe në misioni me Dakon, bashkë kemi qënë, bashkë e kemi bërë. Mosu shesonë, jo, mos nuk shesonë farë. Mosu shesonë. Mark, vazhdo argumentin. Ku ka qetësia aty? Mark, vazhdo argumentin. Gazetar kronike. U s'jam përvajtës politikë, më kur të veshë mreve politike me erë. Mark, vazhdo argumentin. Rejta një dhe bëmë e qëllim. Atere, si... Fut mishë di aty me më bërë lëmsh. Mark, vazhdo. Me qenë se mu dëritu si përgjesi i departamentit. Por dhe më të shpitu departamentit të një meru në fatë. Ka një parim etik që duhet të dinë gazetar shqiptar. Gazetari i kronikës, jo do mos është me ishtë duhet punoj për shërbime sekrete. Do është në parimet i si dekan. Nuk do punoj kur. Nuk do punoj kur. Nuk e di, po pëse më zinë. Në cili rast ka dalë marë? Nuk do punoj kur. Se dosja babale marë. Nuk do punoj kur. Nuk do punoj kur. Se dosja babale marë. Nuk do punoj kur. Përmëndi, përmëndi marë. Përmëndi, jepi, të rgoj prave marë. Urdhri, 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 nga trosh me atë kolegun tjetër. Urdhri gazetarëve në Itali ka di që ka është drejtën disa gazetari në Milano. Po nuk lejohet aty më burr. Është dekani që do të mësoj gazetarët të tjerë. Do se mbi pravo, mbi prova, mbi fakte, mbi shembuj. Ai thot, ke jo kështu thot. Zgjidh provën, ku e ke? Me çesë mund të drejtohesh si pedagog. Ku e ke provën? Po po them ti më. Si pedagog po them, zgjidh provën. E ka deparimin. Nëse flasim për gazetaria parimi pa, ndonjë deparimi etik. Zgjidh pra, zgjidh provën. Dije luftu mafia. Kjo është parimi i parë. Parimi i parë është verifikimi i Marku. Vazhdo Marku. Bëni gazetar. E, po pikërisht. Bëni edhe ju gazetar, që flisni si gazetar. Ju mësoni, mësoni gazetar, imagjinoni. Po verifikoni faktet. Verifikoni faktet. Nuk punoj si ju.
Faktet, me propaganda nuk bëhet gazetaria. Po të punoj si gazetar. Gazetaria, gazetaria nuk bëhet propaganda. Dhe unë nuk besoj që jemi... Mos bjerë nivelin e... Jo, po se po e devijojnë fare nga tebi. Gazetaria nuk bëhet propaganda. Mos bjerë... Akuzoni të nuk bëhet propaganda. Marku, si e lidh dakon në akuza? Marku, si e lidh dakon në akuza? Te këtë rasti konkret që të lezohet. Êshtë kryetari i bashkisë së dytë në Shqipëri. Apo jo? Po. Kanë qupër në qarë. Basi shkon deputet, bësh politikan, po se bëni personale se ngelëm te. Kanë dërguar gazetarin e pavarur. Kanë dërguar në qarë. Hajde, jo, po më kanë dërguar unë, mua s'më dërgon njeri një. Rregull se kanë dërguar një gjithë ndërgjegjës. Barota që kishe. Muam un kam dëshëm. Ty më duket se kam dërguar. Barota që kishe. Se po shoh se jemi në të njëjtën linjë dhe me të njëjtën nivel akuzë. Omar, aty ku? Mark. Rrisë se di shumë. Është një person i rëndësishëm datë kryetari i bashkisë. Po. Po nxjerrim më burr, po nxjerrim. Më lëre më le të marr. Po jam se kupton se mund të bëj provë. O FFZ, po është dekani më. Nxjerrim më di shumë. Nxjerrim më çat di ti më zoti më. Që si di. Po nxjerrim o xha. Po lëre më nxjerrim. Po mbaroni që ke për të. Po nxjerrim pa zot. Po të mlen këta po. Po çat të lëm ne më ti e tërkos duke provokuar më burr. Si ka mundsi më? Po pse mos e kthej. Si ka mundsi më të vetëm duke provokuar. Vazhdo të lutem tek tek. Po ndaloj atë më. Po e pra vazhdo argumenti këtu, kë unë. Po. Po. Dako. Tham rasin politik të pasër, kancelari, zëvës kancelari dha dorëheqen, kancelari që i Austrinë zedhje, një javë para zedhjeve europiane, që normalisht do mund të thosht austriakve, e shtym të qeshtje një javë, pasaj bëjmë zedhjet e tjere tjere. Jo. Po, po, si shtot Bolino, aty është kabur vetë zëvëndës kancelari duke folur. Unë nuk për referon Bolino, se Bolino ka burimet e vetë, nga burimet e mija. Jo, kjo është, s'ka nevoj për burime, kjo është editur. Ka burime qeverinë, unë s'ka burim qeverinë. Jo, s'ka lidhje në Austriakë. Ka burim vë njështë dakon. Atë janë media Austriakë. Të lutë, të lutë, të shë edhe më thu vazhdo, edhe më